everybody. We party all around the world. We party all around the world. Whoa. Hej shok, mirë se vini në kanal të amin. Unë jam Amnuri, po që për këtë është shkëshë dhe një që jam Amnuri. Sot një video shumë e rëndë për mu. S'kom dash që me bo qëtë video, ama të menu që ju jeni gjithka jetës tem, një pjesë e jetës tem. Edhe ta një menuva, thash edhe ju duhet me ditë këtë sen që au të ndullë, që ka ndullë jo bash, ama belli diçka. Shok, më ka ndodhë diçka shumë e keqe. Na shta shkruan edhe në titull që më ka ndodhë diçka. E para dy muje, shok, ku më bëha pe diçka të keqe, më kanë qu që shtash letrën para dy ditëve. Në në sëpë më kanë të menua me bo qëtë video a ju. Tani thash, ok, do të mi ukazu juve se ju jeni një pjesë e jetës tem, shuk. Do të mi ukazu që unë edhe dy javë në Kosovë jam. Do me tha kanë mund këthy. Kjo për juve që për këta që jetu në Kosovë, nuk është gjanë re, adin se një ranë ose kështu. Masi kam 16 vjet, do të me ardhe dhe ma me jam e mu. Shumë keq. Mazi, problemi është që unë në Gjermani kum le. E këtu jam të jetu që 6 vjetë gati. Edhe ma, tani në fund apet sa apet më duhet më këthy në Kosovë. Fillë kam e shku të Dani, kam i kazu dhe Atina. Shtu dy javë të fundit tash i kam edhe 13, 12 ditë pasna. Kam e shku të Dani, tjera dit kam e shku në shkollë, kam i kazu shokve, shoqeve, kam i kazu të tonëve që ka janë të rëndësishme për mu, nështa më muzatit me tonë bashkë kështu njëherë, edhe adin si më mirë, mi thotë tonëve për njëherë, miru pofshi. Shumë se një ronë për mu, shumë jam të ndish këtë shuk. Për qitë video për një me, jam të unu bëli mos me kajtë se zdi ajnë të më po. Vecis jam të janë njës me kajtë shuk. Po dhe shuk edhe një muj unë vjen në interneti këtu në Gjermani shuk, edhe tani edhe një muj bojnë a live stream që së të sene April, April! Hajgare ke shok, mërë, hajgare që kajmë të full, hajgare ke. Kush e ka besu, kush u të trishtu bili pak, dhe talent që tash një like në video. Nuk e këmpo për like, e këmpo ekstra për April. Se kur nuk ju mënu dikujna me janë që një fore, për April, tash, fëllë janë shëj për mi 1000 vito, për herë foren. Zdi, tash a kanë hongër 1000, a 1500, a më shok, kush e ka hongër, ju lutë në lenë një like, ose kush më ka besu bili, pak, bili kush më ka besu, se për një me zorë është me ushti me besu në april, ama, kull e këmë shti me besu pak, lutë në lenë një like, shok, ose, ama sa zorë konë për mu me nej që shtu anë, që shkoni, merë një pjesë në giveaway, PlayStation 3 giveaway, edhe bane bërbur share, ti bane 5000 subscribe, qa u bo, jom të postu gjdo dit video, që 3-4 dit jom të postu apet gjdo dit video, apet sa apet 20 subscribe, që 4 dit kjo sosh normal shok, eci pak, eci, veç 20 subscribe për 4 dit kjo është crazy, shumë keq është kjo, ne hisi dhe tungë mirë po shumë deri tjetër, lani një like, për mu o burë, për mu, heq, për kërkon tjetër. Peace. O shok. Fuck. Kjo sen shumë i ronë për mu se po sen e ma rritë këtu në Gjermani,
E tani E smaj, smaj.